Imam Rezai, paqja qoftë mbi të, ka thënë: shtojini sa më shumë salavatin për profetin dhe për familjen e tij. Shtojini lutjet për besimtarët dhe besimtarët natën dhe ditën, sepse salavati për profetin dhe familjen e tij është puna më e mirë. Përpiquni për përmbushjen e nevojave të besimtarëve, futjen e gëzimit në zemrat e tyre dhe largimin e të keqes për tyre. Vërtet, pas punëve të obligueshme, puna më e pëlqyer tek Allahu është futja e gëzimit në zemrën e besimtarit.